Mirëmbrëma zonja zotrim, mirë se vini në Channel One. Ky është edicioni qendror i lajmeve ora 19. Do t'ju njohim me zhvillimet më të rëndësishme të ditës dhe do të fokusohemi menjëherë në një dosje investigative të përgatitur me mjaft seriozitet nga Channel One dhe në Channel Thelb ka abuzimet që vijnë nga një institucion shumë i rëndësishëm siç është ai i Komisionit të Prokurimeve Publike. Bëhet fjalë për një tender që është sigurisht për një investim publik ku komisioni ka nxjerrë fituese kompaninë që kishte ofruar çmimin më të lartë, plot i 190 milion euro, diferencë nga kompania tjetër që kishte çmimin më të ulët si ofertë. Dosja investigative publikon edhe një mendim kundër kompanisë fituese që i ka shkaktuar këtë dëm të jashtëzakonshëm financiar shtetit shqiptar. Sikurse u bë me dije, në pjesën e dytë të dosjes investigative do të jenë në fokus vendimet jashtë kuadrit ligjor të miratuara nga Komisioni i Prokurimeve Publike. Sot do të merremi vetëm me një vendim. Kam në dorë vendimin numër 515. Dhe a e dini se sa është diferenca në lek midis operatorëve ekonomik të ofruar për këtë tender? Plot 190 milion lek të rinj. Çka do të thotë që kjo është shuma që i mungon buxhetit të shtetit për shkak të veprimeve të jashtëligjshme të Komisionit Prokurimeve Publike. Dosja investigative do të zbardh një nga një çdo vendim të marrë jashtë kuadrit ligjor nga Komisioni i Prokurimit Publik në ndrejtimin e Gentian Kërrit, i cili edhe pas insistimit ton, vion të mos shqetësohet fare për miliardat që firma dhe vula e tij ja heq buxhetit të shtetit. Yes. Sot do na prisni? Të kam thënë pra sillni në protokoll gjërat. E ndoqët kronikën? Fakti që ti nuk i sill në protokoll gjërat më lë të kuptoj që ti nuk ke interes për të marrë informacion, por do trajtojmë vendimet tuaja. Vetëm është që të bezdisësh njerëzit. Nëse nuk po bezdis, ndaloni të flisni para kamerës. Sot e arriti qëllimin, hajde prapë. Aq pak shqetësohet Gentian Kërri për veprimtarinë ligjore të këtij institucioni, sa e nis ditën shumë vonë me orarin e administratës. Ky është vendimi numër 515, i miratuar më datë 31/7/2015, nga këta antar me në krye Gentian Kërrin. Kjo është lista e operatorve ekonomik të ofruar për një tender të caktuar. Duke ruajtur anonimatin e operatorve, për brityre po paraqesin vetëm shumën e ofruar, janë 6 operator ekonomik të ofruar për këtë tender, i pari mbi 738 milion, i dyti mbi 777 milion, i treti mbi 791 milion lek, i katërti mbi 868 milion lek, i pesti munges dokumentacioni, po ashtu edhe i gjashti munges dokumentacioni. E shihni qartë, operatori i kualifikuar është ky këtu, i katërti në radhë, dhe diferenca mes ti dhe operatorit të ofruar me shumën më të vogël është plot 190 milion lek të rinj. Në kundërshtim të hapur me ligjin, Gentian Kërri luan me shumë amarramence, që nuk dihet nëse i mban të gjitha për vete apo i ndan me bashkëpunëtor. Le të dalë përballë kameras dhe të na e thotë të vërtetën, nëse nuk është kjo e tillë. Po të fjalë për goxha para, plot 190 milion lekë të reja, cilat sigurisht janë dëm në kurriz të shtetit shqiptar, një investigim që do të vijoj edhe në ditët e ardhshme nga ana e gazetares Ediona Dervishi. Eci më te, flasim për ato çfarë ka qenë edhe momenti krou i gjithë kësaj jave, ka qenë pra vëmendja më e madhe e gjithë publikut shqiptar, sidomos e tifozëve, ajo e ndeshjes së kombëtares. Edhe kryeministri Edi Rama ka preferuar të dalë në konferencë për shtyp, madje edhe të bëj vlerësimet se i përket tifozërisë që sipas tij morën 3 pikëshin. Sot, kur të gjithë ne shqiptarët i mikdhirë, të palumtur pas një humbje krejt befasishme në fushën e lojës, pak ose as pak e kemi mendin tek fakti se jashtë fushës lojës i kemi befasuar të gjithë tjerët me nivelin e lartë të dinjitetit qytetar dhe sportiv. Mbajtja e lartë e nivelit kulturës sportive në kushtet e një tensionit madh, jo vetëm sportiv, i ka dhënë 3 pikë të arta Shqipërisë si vend dhe shqiptarëve si popull. Për 94 minuta nuk është dëgjuar asnjë kor racist. Prandaj, duhet të përulëm me mirënjohjen më të madhe të gjithë atyre, mira e dhjetra mira, por dashurve
që e mundësuan kalimin me kaq sukses të këtij testi kaq të vështirë për Shqipërinë mikpritëse. Mirënjohje padyshim edhe gjithë efektivet policisë shtetit, ku janë ende jo të pakt, ata që kanë të vështirë të ndajnë sportin nga politika. Kjo pakic, që besnikërinë ndaj kombëtarëve se kushton me sa pikë marrim, e jo me sa shpirt derdhi në fushë, e humbi dje plotësisht rastin për ta njollosur Shqipërinë dhe nuk i mbeti asgjë tjetër përveç lumejve të vrerit në rrjetet sociale. Prandaj le të vazhdojmë të gëzohemi lojës, le të vazhdojmë të mbështesim fort lojtarët dhe trajnerin, le të vazhdojmë të jetojmë bukur këtë ëndër kaq tërheqëse, të cilën e kemi dhurat vetëm prej kuqezimve që hynë në fushë dhe atij që udhëq nga stoli, askujt tjetër. Edhe Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë një mea culpa ndaj tifozëve, duke shprehur pra sigurisht atë zhgënjim që nuk i kënaqi dot zjarrin e tyre për ta mbështetur ekipin kuqezi, megjithatë kërkoi që kjo mbështetje të vazhdojë edhe në përballjen me Armeninë, ku sigurisht synimi është fitoria e kualifikimit për në Europian. Federata Shqiptare e Futbollit pa kor pas ndeshjes me kombëtaren serbe edhe pse me humbje për kombëtaren ton, ka falendëruar të gjithë tifozët, qytetarët dhe shtetin shqiptar për mbështetjen që ndan para, gjatë dhe pas ndeshjes. Në deklaratën e saj, FSHF thotë se u është borxhli tifozëve të zjarrt, të cilët nuk mundën të kënaqen me rezultatin duke shtuar se ne vërtet sot humbëm një betejë, por lufta vazhdon ende, thotë FSHF me premtimin për një fitore në ndeshjen me Armeninë. Ndër të tjera, në deklaratën e saj FSHF thotë: "Na erdhi keq që s'mund të ishim të gjithë në stadium, por kjo do të ishte e pamundur, edhe sikur stadiumi të ishte 7 milionësh." Sepse të gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, kishin dëshirë të ishin pranë ndjenjave kuqezi në këtë ndeshje. Një falënderim i veçantë vjen për shtetin shqiptar, i cili gjatë gjithë kësaj periude nga qëndroi pranë dhe ndihmoi me strukturat e tij që gjithçka të shkonte sa më mirë. Kjo e bëri më të lehtë detyrën tonë. Shërbimi Informativ Shtetëror, Garda e Republikës dhe shërbimet e tjera inteligjente kanë bashkëpunuar ngushtë me Federatën Shqiptare të Futbollit që gjithçka të shkonte sa më mirë dhe kjo ishte evidente. Asnjë incident nuk ndodhi në Elbasan. Dhe kjo meriton vlerësimin maksimal. Veçanërisht, bashkëpunimi i gjatë dhe i vazhdueshëm me policinë e shtetit ishte efikas dhe dha frytet e saj. Në mbyllje të deklaratës së saj, Federata Shqiptare e Futbollit thotë se mbi gjithçka tjetër, në ndeshjen mes Shqipërisë dhe Serbisë, luajtur në Elbasan Arena, triumfoi performanca, siguria, qytetaria dhe në përgjithësi vlerat, dhe të gjitha këto na bëjmë të ndihemi krenar. Ndërsa Ismail Morina nuk është falur prej gjykatës për akuzën e mbajtjes pa leje, edhe pse ishte veshur me një bluzë me simbolet kombëtare, gjë që në fakt nuk lejohet në sallën e gjyqit dhe për këtë gjykata vendosi që ai të mos e mbante gjatë seancës. Gjithsesi në fund ai tha se do të dëshironte të gjykohej nga një gjykatë serbe. I veshur me një bluzë të kuqe dhe me shqiponje në krah, Ismail Morina, i njohur si ballisti që ngriti dronin në ndeshjen Serbi-Shqipëri një vit më parë, është paraqitur para togave të Ziza në Tiranë për t'u njohur me masën e arrestit. Por veshja e tij nuk është pranuar nga trupi gjykues, duke i kërkuar ballistit të ndërrohej. Prokuroria kërkoi arrest me burg për ballistin, ndërsa vetë Ismail Morina u shpresën ndjente keqardhje për situatën e krijuar dhe se do të donte të ishte më mirë para një trupi gjykues serb për të mbrojtur krenarinë shqiptare. Seanca në ngarkim të Morinës u zhvillua me dyert të mbyllura dhe më pas gjykata e Tiranës dha masën e sigurisë arrest me burg. Natyrisht do bëjmë ankimin e masës sigurisë me shpresën e ndryshimit të mundshëm në apel. Po njëti argumenti më logjik i këtij kazusi është konsiderimi i tij sui generis. Për tre të rinjtë të tjerë, Denis Balla 21 vjeç, banues në Tiranë, Marni Rexha 20 vjeç, po banues në Tiranë, dhe Erion Bahushi 22 vjeç, lindur në Ersek dhe banues në Tiranë, që u ndaluan me të, u dhe masa e sigurisë detyrim paraqitjeje. Ballist Morina u arrestua në datën 7 tetor, një ditë para ndeshjes Shqipëri-Serbi, pasi u gjet një pistolet në brez dhe një tjetër në makinën ku po udhëtonte së bashku me tre persona të tjerë. Gjithashtu, aty u gjetën edhe 36 bileta false për ndeshjen e Elbasan Arena, që u zhvillua të njëjtën në mbrëmje. Por kjo përballje sportive mes Shqipërisë dhe Serbisë është një ndër pikat e historisë gjatë marrëdhënieve shpesh të tensionuara dhe pak të qeta mes dy vendeve. Edhe kjo është sjellë sigurisht nëpërmjet një debati shumë interesant në Channel One, në emisionin Debatin Channel One nga kolegu Roland Qafoku. Që nga rezultatit e sjellja qytetare e tifozëve shqiptar,
që nga masat e policisë te konfirmimi i mikpritjes. E gjithë historia e ndeshjes së djeshme të futbollit ishte thjesht një gur kilometrik më shumë në historinë e marrëdhënieve mes shqiptarëve dhe serbëve. Por historia disa shekullore mes dy popujve ka dhjetra e qindra ngjarje shumë herë më të rëndësishme. Një prej tyre u shënua fiks 100 vjet më parë, në fund të luftës së parë botërore, kur ushtria serbe kreu atë që quhet tërheqja e madhe, dhe gjithçka u realizua në malet, lumenjt dhe fushat shqiptare, përgjatë dimrit të tmerrshëm të vitit 1915. Përmes një seti me foto ekskluzive të asaj kohe, ishte ndërtuar puntata e djeshme e emisionit Debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku, në të cilin ishin të ftuar historian, studiues dhe njohës shumë të mirë të marrëdhënieve me serbëve dhe shqiptarëve. Historiografia serbe thot rreth 200.000 të vdekur. Është një shifër sigurisht që duhet në nuk mund të ka qenë si e bukës atë shumë e madhe. Si? Janë të gjithë të vdekur. Po pra, domnë edhe vdekurit e Korfuzit. E gjithë. Edhe Korfuzit, domnë edhe Korfuz bëjnë shumë. Korfuz zdiqin shumë aktiv. Nuk ka sikur nuk ka të dhëna të sakta si sikur. Nga do të kishë se më vdekur 200.000 të përfshirë civil. Por si ka mundësi që ushtria serbe shkaktoi masakra të tmerrshme vetëm pak muaj më parë në Shqipëri, duke vrarë mijëra banor, plaçkitur dhe djegur qindra fshatra, dhe shqiptarët nuk i sulmuan karvanët e lodhura të ushtrisë serbe? Shiko, po si referohesh Syria Vlorës, ai sqaron këtë. Po që Esat Toptani pagoi krerët e malësive për të kaluar ushtrinë. Është dokumentuar. Ta garantonte, ta siguronte. Po, prandaj serbët krerët e zonave kryesore Esat Toptani i bleu. Dhe su diskutuam atë. Por, a është historia e marrëdhënieve mes serbëve dhe shqiptarëve një histori me heronjë dhe viktima, me luftë dhe me betejë? Partia Komuniste Shqiptare ka qenë instrument i tyre për interesat jugoslave, ose serbe, sepse Jugoslavia gati në marrëdhënie me shqiptarët kishte atë vijën e politikës serbe. Që... E ndanin do të ndahesh kjo Jugoslave serbe? Ndahet? Po, ta thoshi Jugoslavia dhe. Bima, ta Jugoslavia, thoshi, po, via politika e jashtme e Jugoslavis kashi shqiptarve, gati e njëta gjë ka qënë. Dhe aji është dëmi më i masë, sepse shkatroi shtetin shqiptar gati nga themelet. Ja, ashtu. Në të gjitha nivellet, ndash politik, në ekonomi, në kultur, në të gjitha u shkatrua dhe në gjitha dopsi që kemi pastaj më vonë, është për shkak të këture boshllëqeve që krijuan nga zhdukja e elitës, nga zhdukja e mbase arkivave e kulturës. E cimë më te do të shohim zhvillimet tjera, Partia Demokratike ka vijuar akuzat në ministrit të bëndshëm Sajmir Tahiri, deputeti Alban Zeneli, i numrojt disa qështje që gjatë një konferencë për shtypë në Selim Lo. Një prej habileve doli në ekran enkas për të ndimuar kushërin minister, por në fakt e rëndoj atë, kur pohoj me gojën e ti këto fakte. Makinën me imunitet, me të cilën nuk të ndalë policia, e të hapën të gjitha rrugët, e përdojnë her ata, her ministri Brëndshëm. Habila i tha vetë se ka pasur probleme me policinë, për një shumë të madhe parashë. Pikërisht, denoncimi që bëri oficeri Zagani për parat e drogës. Habilaj vërtetoi lidhjen me Sajmir Tahirin, duke deklaruar se janë kushëri. Dhe Habilaj foli gjithashtu për lidhjet me shefin e kufirit të Dërmiut, pikërisht të zonës ku sipas oficerit Zagani magazinoi dhe trafikoi drogë. Kalemi në desa zhvillime nga kronika, një person mbeti i vrarë me armëzjarë në fshatin Stajk të Vau të Dejes, bashkisë Vau të Dejes. Luigi Gjegji, 24 vjeç, po utonte me makinën e tij në momentin që u qëllua për vdekje me armëzjarë në aksin rrugor krye bushat Vau të Dejes. Ende nuk dihen rrethanat e plota të ngjarjes, por deri më tani bëhet me dije se 24 vjeçari nuk ka qenë vetëm në makinë në momentin që është qëlluar nga personat e paidentifikuar. Pas vrasjes, automjeti me cilin utonte viktima ka përfunduar në kanal. Me njërë në vendin e ngjarjes kanë mbërritur efektiv policistë cilët kanë bërë inspektimin e plotë të skenës e krimit dhe kanë filluar pra të punojnë për të identifikuar fillimisht e për të shkuar drejt mundësisë për të kapur autorin. Policia e Shkodrës thotë se mjeti me cilin udhëtohej viktima ishte tip Audi me ngjyrë të zezë me targa greke, ndërkohë që mbeten ende shumë të paqarta motivet dhe pra edhe identiteti i autorit të ngjarjes pasi viktima, pikërisht 24 vjeçari Luigi Gjegji, nuk njihej si person problematika po me precedent penal.
Ndërkohë një ngjarje e rëndë është zbuluar në tregun e Elbasanit, bëhet fjalë për një bombë artizanale që ka tronditur tregtarët në zonën pra ku shërbehet produktet ushqimore në këtë qytet. Policia mundi të çaktivizojë lëndën plase dhe të vërë në pranga një person që dyshohet se është autori i kësaj ngjarje. Një bombë artizanale është gjetur para ditën e së premtes në tregun ushqimor në Elbasan, duke vënë në alarm policinë e qytetit. Policia bën me dije se bëhet fjalë për një bombë ulgazi të modifikuar me disa fije elektrike dhe mekanizma të tjerë të ngjashëm ato që aktivizojnë lëndë eksplozive. Forcat e repartit Xhenier të Reneas kanë sekuestruar bombën me telekomand, duke bërë edhe çaktivizimin e saj. Fal veprimeve të shpejta hetimore, policia ka vënë në pranga Recep Bicën, 53 vjeç, të dyshuar si autor të ngjarjes. Policia nuk jep të dhëna mbi motivin e ngjarjes që shkaktoi mjaft panik në tregun e frutaperimeve në qytetin e Elbasanit. Kohë tani të ndjekim një blok lajme kryesisht nga rrethet. Zemërim të fortë shkaktoi rezultati ndeshjes Shqipëri-Serbi për tifozët në qytetin e Fierit. Rezultati 0-2 për Serbin ka bërë që tifozët të thyen karrige e tavolina pas mbarimit të ndeshjes. Me rastin e ndeshjes Shqipëri-Serbi, njësia administrative e Fierit kishte vendosur në pedonalin e qytetit një ekran gjigant që të gjithë qytetarët të mund të shihnin ndeshjen. Një automjet tip Ford Focus me targa AA578BY, drejtuar nga shtetësia me iniciale DVM, u përfshi nga flakët në orët e para të mëngjesit në qendër të qytetit të Shkodrës. Drejtuesja sapo ka konstatuar shenjat e para të flakëve në kroskotin e automjetit, që ishte në lëvizje ka ndalur dhe ka dalë jashtë tij. Brenda pak minutash makina ka shpërthyer nga flaku duke u shkrumbuar plotësisht. Nga hetimet e para mësohet se shkaki zjarrit ka qenë një shkëndije në sistemin elektrik të mjetit, i cili kishte vetëm pak minuta që ishte aktivizuar. Të qëndrojmë përsëri me informacione nga rrethet, do të dalim në Elbasan, ku një problem shumë i madh i ngritur nga qytetarët është ai qenve ndacak që e kanë pushtuar qytetin. Qente braktisur të rrugëve janë kthyer në një shqetësim serioz për qytetarët e Elbasanit, pasi ata janë kudo në për rrugët kryesore dhe ato periferike. Përveç frikës nga kafshimi, më serioz është problemi i përhapjes së sëmundjeve të lëkurës, si leshmanioza apo dhe të tjera, që përhapen nga këto kafshë ndacake. Rreziku për popullatën është shumë i madh, për arsye se këto qend përhapin disa lloj sëmundjesh. Për shembull, përhapin sëmundjen leshmanioz, e cila nëse mushkonja do shkojë të piskojë qenin, edhe kjo mushkonjë shkon piskon njeriu, i shkakton sëmundjen leshmanioz, që prishin rruzët e gjakut edhe shkakton vdekje tek njeriu. Njëkohësisht, këto janë me zgjebe. Edhe zgjebja as mundje ngjitse që njitet nga kafshët tek njerëzit. Një ekip i bashkisë, grup veterinarësh, duhet patjetër në përqytet, edhe duhet merret një vendim i veçantë, edhe t'jepet edhe një raport veterinar për eliminimin e këtyre qenve. Prania e qenve të rrugës përveç mungesës së higjienës dhe rrezikut të sulmit fizik përbën shqetësim real dhe për qytetarët e Elbasanit, të cilët jashtë kamerave kërkojnë marrjen e masave konkrete për largimin e tyre. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta priti sekretaren e çështjeve të Evropës në landin e Bavarisë, pra për çështjet europiane dhe marrëdhëniet rajonale, ku biseduan sigurisht në fokus kryesor kanë pasur pra në bisedën e tyre çështjen e emigrantëve. Bashkëpunimi i Shqipërisë me landin e Bavarisë kanë qenë në qendër të takimit të kryetarit të Kuvendit Ilir Meta dhe ministres së Shtetit për çështjet evropiane të Bavarisë, Beat Merk. Në këtë takim të zhvilluar në Tiranë, kryeparlamentari Meta dhe zonja Merk diskutuan mbi mundësitë e shkëmbimit të ekspertizës në fushën e arsimit profesional si një prioritet për të rinjtë shqiptar ku Bavaria gëzon kapacitete të avancuara. Një pikë e rëndësishme takimit ka qenë dhe çështja e azil kërkuesve shqiptar në Gjermani, ku Merk tha se Shqipëria është një vend i origjinës së sigurt dhe se më shumë duhet bërë për konkretizimin e iniciativave të punësimit të ligjshëm në Gjermani. Në përfundim, zoti Meta dhe zonja Merk, duke vlerësuar marrëdhënien tradicionale të landit Bavarisë me vendet e rajonit ton, vënë duke rolin e rëndësishëm të Shqipërisë në mbrojtjen e stabilitetit, sigurisë dhe forcimit të marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë në rajonin e Evropës juglindore.
Ministri jashtëm Ditmir Bushati ka pranuar se Shqipëria është gati dhe ka një plan për të pritur fluksin e mundshëm të refugjatëve sirian. Shqipëria ka përgatitur një plan emergjence për të përballuar fluksin e emigrantëve, që mund të ndjekin rrugën e Ballkanit për të shkuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Ka qenë kjo deklarata e ministrit të jashtëm Ditmir Bushati gjatë ministerialit kushtuar krizës së refugjatëve. Në kuadër të përpjekjeve kolektive për të përgjigjur krizës së refugjatëve, Shqipëria ka përgatitur një plan emergjence duke vlerësuar kapacitetet ekzistuese, si dhe nevojat në rast se prekemi nga ky fenomen. Ministri Bushati theksoi nevojën për të trajtuar dhe për të adresuar bashkarisht krizën e krijuar nga flukset e emigrantëve. Kjo është një krizë që ka në vetvete kriza të ndërlidhura, një krizë humanitare në det dhe në tokë që mbart me vete dhe rreziqe për çështjet e sigurisë, si dhe një krizë financiare me të cilën duhet të përballen vendet e prekura nga valja e refugjatëve. Kjo ndërthurje krizash sfidon aftësitë reaguese të vendeve të Ballkanit perëndimor, si vende tranziti, por pavarësisht dyndjeve në kufit e tyre, vendet e rajonit kanë dëshmuar gjatë kësaj krize se i kanë qëndruar me besnikëri vlerave europiane. Sipas planit të emergjencës, emigrantët do të vendosen në Gjirokastër, në ish repartin ushtarak dhe në ish fushën e aviacionit. Ndërkohë Bashkimi Evropian ka nisur të zbatojë për herë të parë planin e rishpërndarjes së refugjatëve sirian. Është vënë në jetë për herë të parë plani i Bashkimit Evropian për rishpërndarjen e emigrantëve nga vendet e mbipopulluara drejt vendeve që kanë më tepër kapacitet për t'i pritur. Në kuadër të planit të rishpërndarjes, një numër emigrantësh është larguar nga Italia në drejtim të Suedisë, ku i pret një tjetër jetë. Grupi i personave që kanë lënë Italinë është vetëm një pjesë e vogël e lëvizjeve që priten në ditët në vijim. Sipas planit të Bashkimit Evropian, do të rishpërndahen 120.000 refugjat që momentalisht ndodhen në Itali e Greqi, drejt shteteve të tjera evropiane. Plani i rishpërndarjes së tyre është miratuar nga vendet e BE në muajin shtator. Brenda një dite të vetme, gjatë kësaj jave, 2000 emigrantë kanë bërritur në brigjet e Italisë duke u dhëtuar nga deti mezde. Ditën e njëjtë, ministrat e brendshëm të Bashkimit Evropian rënë dakord që të përshpejtohen procedurat e dëbimit të atyre personave që nuk kanë fituar azil. Ministrat gjithashtu bën thirrje që të ketë më tepër bashkëpunim me vendet e origjinës. Flasim edhe sërish për Sirinë, në fakt edhe për debatin që ka Turqia me Rusinë dhe është pikërisht Ankaraja që akuzon Moskën se në shënjestët saj gjatë sulmeve në këtë vend ka opozitën e jo militantët të ISIS. Turqia si antare e NATO-s po vazhdon bisedimet me aleatët dhe partnerët dypalësh për rritjen e aftësive të saj mbrojtëse, përfshirë sistemet e raketave Patriot. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme. Shkelja e hapësirës ajrore turke nga avionët luftarak rus fundjavën e kaluar ka sjellë reagimin e palës turke, e cila ka thirrur ambasadorin rus për të folur për këtë çështje. Por zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme thotë se asnjë delegacion rus nuk ka shkuar në Ankara për të dhënë shpjegime lidhur me incidentin në fjalë. Ai shtoi se Ankaraja nuk i ka bërë kërkesë NATO-s të dërgojë forca ushtarake në Turqi. Turqia është e friksuar se goditjet ajrore ruse në Siri mund të shkaktojnë sërish një val të madhe emigrantësh në Turqi. Operacionet ruse në Siri të javëve të fundit, të cilat siç e shohim, synojnë më tepër opozitën, do të shkaktojnë një val të madhe emigrantësh. Jemi të bindur për këtë. Gjithashtu jemi të vetëdijshëm se kjo situatë shkakton shqetësim tek njerëzit. Burimet e NATO-s thonë se kanë marrë të gjitha masat e nevojshme që pas incidentit me avionët rusë që të mbrojnë kufirin e Turqisë. E së fundmi do të shohim se kush e ka merituar këtë vit të çmimin Nobel për paqe. Kuarteti Tunizian për dialogun kombëtar është shpallur fituesi i çmimit Nobel për paqen. Akademia Suedeze i ka dekoruar me këtë çmim për kontributin e dhënë në ndërtimin e demokracisë në vend pas praverës arabe. Kuarteti Tunizian është formuar në verën e vitit 2013 dhe ka ndihmuar procesin e demokracisë në vend në një kohë kur vendi ishte në kolaps. Ata kanë bërë të mundur zhvillimin e proceseve politike paqësore, teksa ishin shumë pranë fillimit të një lufte civile. Me një kushtetutë të re, zgjedhje të lira dhe kompromis mes islamikëve dhe udhëheqësve laik, Tunizia është shembulli më i mirë i kalimit nga diktatura në demokraci. Nderimin me këtë çmim, Kuarteti Tunizian për dialogun kombëtar e ka quajtur si një mesazh për rajonin për të inkurajuar dialogun. Nobeli për paqen vjen pas ndarjes së këtij çmimi për mjekësinë, fizikën, kimin dhe letërsinë. Mes kandidatëve potencial për Nobelin e paqes ishin edhe Papa Francesku, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon dhe ish agjenti i CIA-s Edward Snowden. Çmimet Nobel janë dhënë për herë të parë në vitin 1901 me vullnet të shkencëtarit dhe akademikut Alfred Nobel. E me këtë lajmë që vjen nga çmimi Nobel për paqen, kemi arritur në fund të edicionit qendror të lajmeve. Ju kujtoj faqen tonë në internet channelvizuan.al ku mund të vazhdoni të qëndroni me informacionet kryesore.
Mosu largoni, pas pak do t'jemi në intervistën e mbrëmjes me deputetin demokrat Gent Strazimieri.